21 vjet në Angli kum jetu. Restorantin e 5 me njerë mas vitit 2014, po ju kom tregu gjithë shokëve, ka punë në Kosovë dhe tornat qenë ma shumë se në Angli. 10.000 kese po thujnë, 3.000 kg këpurdha po i thujnë 36.000 euro. Morelin e quajmë Ferrari këpurdha. 97-ën, punën që punoj shumë këtu, pak a shumë bizniset e punave që ndërprej, edhe shkaqet ekonomike. Shkurt, po edhe u më vendosa mu largu prej Kosovë me shumë me punu për familje. E kjo është arsyeja e vetme se prej Kosovë kur kush nuk don mu largu nga vendi i vet. Vend më mirë se vend linjë nuk ka. E kjo është arsyeja pse unë edhe po thuj se gati gjithë tjerë. Në moshën 24 vjeqar kam qenë, edhe kam udhtu Anglinë e kam dash gjithmonë, edhe shumë rrugë e komplikume, shumë rrugë e vështirë, në për male, bjeshka të kalu kufit në kom, ka qenë jashtëzakonisht një rrugëtim historik për mua.